Ne kemi nisur një punë prekosh për ndërtimin e koridorit të 8, një koridor i cili padyshim për Shqiprin, për Bulgarin, Macedonin, Everiut, edhe Italin, është një nga koridoret më të rëndësishme të ndërlidhjes dhe jo vetëm të transportit rrugor, por është një nga koridoret e sigurisë. Gjë që kemi identifikuar mjaft mirë gjatë pranverës të vitit 2022 pas agresionit rus në Ukrainë, se sa e rëndësishme ishte kjo ndërlidhje për të lidhur me Zdeun, pra detin Adriatik, me pjesët e tjera të Europës veriore. Nga ana tjetër, koridori blu, i cili synon që të lidh Kroacin me Malin e Zi, Shqiprin dhe Greqin, tashmë ka nisur dhe gjatë këtij viti ne do të dorëzojmë një nga pjesët më të rëndësishme të këtij koridori, Tuman Kashar, e cila do të lidh Tiranën, do të lidh aeroportin ndërkombëtar dhe pjesën veriore të Shqipërisë për të lehtësuar një herë mirë kështu një trafik që për thënë të drejtën vitet e fundit vjen gjithmonë e më i ngarkuar për shkak të fluksit të automjeteve që aksesojnë vendin tonë. Krenarisht mund të them që një nga veprat e këtij 10 vjeçari është tuneli Llogaras. Tuneli Llogaras, i cili tashmë do të hap një derë të re aksesi në jugun e maniçëm të Shqipërisë. Pas një barierë natyrore, mali i Llogaras ka qenë gjithmonë aty duke u bllokuar, por nga ana tjetër sigurisht duke e bërë gjithmonë edhe më tërheqës këtë bukuri të fshehur mbas atij mali. Tashmë kemi vendosur që t'i nxjerrim bukuritë tona dhe t'i shfaqim, duke i dhënë një akses të gjithë atyre vizitorëve që do të ulen në aeroportin e Vlorës për të kaluar në një tunel ku duhen vetëm 7 minuta. 7 minuta nga Dukati në Palas. Në ndërko që ai rrugtim, pavarësisht se është magjepës, duhet më tepër se 45 minuta për ta përshkruar sot. E unë mund shtoj shumë vepra tjera, mund të them padyshim të gjitha arritjet që ne kemi deri më sot apo planet që kemi për të ardhmen, por askush më mirë se ju që vizitoni Shqipërinë çdo vit nuk mund të faktoj se si ndryshon me muaj vendi ynë. Se si puna e njerëzve këti vendi, të cilët janë zemërhapur, fytyrëqeshur, ndoshta vuajtjet dhe hallet e shumta që kanë mbartur në shekullin që vazhdon, por që për ne ka qenë me të vërtetë një histori e dhimbshme, do të thoja që i ka bërë më të mirë, i ka bërë më rezistent dhe mbi të gjitha mirënjohës për çka Zoti i ka dhënë, mirënjohës për çfarë partnerët tanë na kanë mbështetur në kaq kohë, dhe ndaj kur i gjeni buza gaz në përmalet e Shqipërisë, në Bregdet, apo në çdo fshat, besoni se janë sinqertë dhe janë të lumtur që të presin sa më shumë vizitorë dhe janë të lumtur që të promovojnë vendin e tyre, pasi e din që asgjë nuk mund ta zëvendësojë Shqipërinë. Pavarësisht se ne jemi një popull që kemi emigruar që herët, që në fillim të viteve 900. Dhe ndoshta vazhdojmë të lëvizim sot e kësaj dite, ashtu siç lëviz kushdo tashmë. Por sërisht, asnjëri nga ne nuk harron se Shqipëria është shtëpia jonë dhe mbi të gjitha si ajo nuk ka. Do desha që të nënvizitoja diçka që Mirela tha. Kapitalet njerëzore. Tashmë sfida më e madhe qëndron tek kapitalet njerëzore, ashtu si qëndron për çdo vend evropian apo çdo vend në kontinent tjetër. Pas pandemisë, në zbulimin e punës remote, online nga shtëpia, flukse të mëdha të kapitaleve njerëzore janë zhdukur nga tregu, duke krijuar kështu një vakum të jashtëzakonshëm dhe duke i bërë qeveritë dhe organizmat ndërkombëtar të vetëdijshme se kapitali më i rëndësishëm dhe më i çmuar është ai njerëzor. Për këtë arsye, qeveria shqiptare gjatë vitit 2024 ka vendosur një fokus të veçantë në ngritjen e kapaciteteve njerëzore, për më tepër bazuar mbi aftësimin profesional. Ju e dini më mirë se unë se industria e hotelerisë
kërkon një master of arts të shërbimeve. Si që u thamë, shqiptarët e kanë, ne kemi dëshirë të mirëpresim dhe të shërbim, por ama, jemi duke folur për diçka që duhet jetë e dizenjuar, duhet jetë një aftësim i dizenjuar përsa i përket turizmit dhe hotelleris. Çka? Ne po punojmë në qeveri dhe sigurisht Mirela e ka një nga detyrat parësore, ngritjen e kapaciteteve umane që do të shërbejnë dhe duke pasur parasysh edhe ekspansionin e madh të numrave që ne presim gjatë sezoneve tashme.